Kush janë ata? Kras Lefter Allës është arrestuar edhe nën kryetarja e bashkisë së Pulqizës Enkeleda Leshi, e cila dyshohet se në bashkëpunim me zotin Alla kanë kryer shkelje pravepër penale të shkeljes së barazisë në tendera. Gjithashtu ka edhe akuzat të tjera sa i përket shpërdorimit të detyrës, sikurse rëndon tek të dy, edhe tek Lefter Alla dhe tek Enkeleda Leshi, por edhe vepra e falsifikimit të dokumentave. Gjithashtu është arrestuar Rubin Kola, Erion Isaku, Leonard Daci, Arsen Gjoka, Kujtim Zogu, Denis Gjoli, Rasim Daci, Dalo Gazidedja, Aqif Konesha, të gjithë këta persona janë në mesën e arrestit me burg. Ndërkohë, Kastriot Ibrahimaj dhe Ana Nishku janë me masën e arrestit në shtëpi, se cili për tyre ka vepra të ndryshme penale. Pra, Lefter Alla dhe Enkeleda Leshi akuzohen për veprën penale të shkeljes së barazisë në tendera shpërdorimit të detyrës. Personat e tjerë kanë shpërdorim detyre dhe falsifikim të dokumentave, sepse sikur se thash, është bërë një tender për furnizimin me ujë të pishëm dhe vaditje për qytetin e vjetër në Bulqiz dhe është shkaktuar një dëm i madh në buxhet. Ky tender do duhet të përfundonte brenda fatit 10 mujor, por sipas të dhënave është paracaktuar fituesi dhe punimet janë kryer nga një kompani e cila rezulton lidhje miqësore me kryetarin e bashkisë së Bulqizës Lefter Alla dhe këto janë shkeljet më të rënda që pretendon SPAK. Ajo çfarë unë doja të ndalesh ka të bëjë pikërisht me problematikën ose më saktë me mënyrën se si SPAK dhe policia e shtetit u sol në rastin konkret, që në fakt për orë me radh nuk arrinte të konfirmonte arrestimin e Lefter Allës dhe heshti për disa orë dhe duket të paktën, kështu është në pamje të parë dhe nga informacionet që ka patur problematika sa i përket mënyrës se si e ka zhvilluar dhe finalizuar këtë aksion. Klodi, faleminderit për gjithë aullësit e përcjella në studio.